Përshëndetje të gjithëve. Sot në mbledhjen e qeverisë miratuam dy akte shumë të rëndësishme për Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. I pari dhe më i rëndësishëm është një projekt vendimi i cili lidhet me programin e reformave ekonomike, i cili bëhet në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe paraqet për një periudhë afatmesme 3 vjeçare të gjithë reformat strukturore që shteti shqiptar, qeveria shqiptare, Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të ndërmarrë me qëllim rritjen e konkurrueshmërisë dhe rritjen ekonomike për këtë periudhë afatmesme. Gjithashtu programi ka në brëndësi të tij dhe kuadrin makroekonomik dhe fiskal, i cili paraqet të gjitha elementët e sistemit buxhetor dhe fiskal të vendit tonë. Ky program është një hap mëtutje drejt afrimit të qeverisë shqiptare, drejt Bashkimit Evropian dhe përmbushjes të gjithë kritereve në fushën e ekonomisë. Si vazhdim, ne miratuam sot projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Kosovës për sa i përket zbatimit të lehtësirave reciproke të ndërsjellta në procedurat doganore, si dhe kontrollit të hyrjes dhe daljes së mallrave. Ky ratifikim, pra kjo marrëveshje, është një marrëveshje e nënshkruar gjatë mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, e cila ndodhi në muajin nëntor. Sot kjo marrëveshje shkon në parlament për gjithë procesin e ratifikimit dhe do të lehtësojmë mëtutje, siç dhe kemi premtuar, marrëdhënien e ndërsjellët dhe do të lehtësoj tregtin ndërmjet dy vendeve tona, duke njohur të gjithë licencat e të gjithë agjensive doganore që ndodhen në kufi, duke unifikuar kontrollet doganore të dyja vendeve, pra të dy vendet do të njohin kontrollet e vetëm një vendi duke ulur afatin dhe kohën e kontrollit doganor me qëllim lehtësimin e tregtisë në dy vende. Gjithashtu, marrëveshja parashikon çeljen e pikës doganore të Kosovës, e cila është folur ndër vite dhe ka qenë një synim ndër vite i dy qeverive tona në portin e Durrësit dhe të gjithë lehtësirave që kjo pikë do të sjellë, por dhe njohjen e disa nënshkrimit të disa protokolleve, të cilat mund t'i hapen rrugën të tjerave pika doganore të Kosovës në Republikën e Shqipërisë. Ju falenderit, keni pyetje? Lena Gjoka, Qendra Bir. Zonja ministre, ka akuza që tatimet janë përdorur politikisht gjatë inspektimit të biznesit të Agron Dukës, në të njëjtën ditë që po bëj një debat publik dhe politik për vllain e tij në krye të FSHF-s. Është koincidencë kjo, a ka mundësi të jetë koincidencë, mbi çfarë praktikash protokollare është bërë ky inspektim? Në fakt, administrata tatimore funksionon në bazë të ligjeve dhe procedurave tatimore. Rasti në fjalë është një rast i cili ka qenë komplet një rastësi që ka ndodhur pikërisht në këtë moment, pasi vjen në zbatim të një denoncimi që ka ardhur, madje një sër denoncimesh që kanë ardhur. Administrata tatimore ka detyrimin që denoncimet ti kryej dhe ti përfundoj brenda një afati 7 ditor dhe ka qenë komplet në zbatim të gjithë procedurave dhe të planeve të punës së administratës. Si subjektet që ju përmendët, ashtu dhe subjektet e tjera janë subjektet të kontrolleve të shpeshta tatimore me qëllim të ezaurimit të gjithë denoncimeve për të përmbushur objektiva të administratës, uljes të informalitetit dhe të gjithat objektiva që juve tashmë i dini. Faleminderit.